Po shkur janë Keni hyrë në pak, listën, veç keni ashtu. hyrë në listën e subjekteve si Lista Srpska, me blloku. Jo. Jo, Drenori. President. Ua, që ka shumë Jo, problem sa i përmbajtja. përket për president. Ka Unë shumë e shoh problem para shumë përmbajtja. bllokon Përshëndetje miq të dashur, mirë se veni të Dan Gillin në analizë. Shkojnë në videon e radhës, Ramadani edhe i AKS, edhe analisti Xhavit Drenori. Ramadani se s'pe di mbi emrin, a ka emrin mbi emrin Ramadani veç me trajtë se nuk e di. Për ndryshe miq të dashur, fort ma pa lën Ramadani, sepse qatë shumë u idhnu e murë për inati Xhavit Drenori sepse i tha jeni bo sikur Lista Serbe. Po miq, mos e tregojeni, mos e spjegojeni, të ndëgjojmë se diskutojmë së bashku. Shkojna miq. Krahasimi i aleancës me Jo. Dush me tërhek. Tërhekë se s'ka kuptim. Drenori. Tërhekë, lutem tërhekë, se s'ka kuptim. Tërhekë se krahasim. Po. Le ta sqaroj. Jo, nuk po dëgjoj. Tërhekë se Ramadani, krahasim. Jo, Ramadani. nuk më, nuk Jo, më. prandaj, Jo, nuk më është aleancë. Nuk krahasohet. Këto jam duke insistuar, Ramadani, lutem. Jo. Unë këto jam duke insistuar. Nuk ka kuptim. Ani po prit se që pja tërheqë, veç të më dëgjon. Prandaj, nuk ka kuptim. Me bo krahasim aleancë Lista Serbe e Xhavit. Jo. O bre me qëtë Në asnjë narrativ, mënyrë nuk ti po kur unë do me krahasim. vazhdu me A qëtë pse? narrativ. As nuk po insistoj me bë krahas. Qëre me që qënë plën kë, kur Xhavit Drenori nuk e tha në qatë kuptim, po e tha një kuptim tjetër. E ki po qënë plëhën, kishë unë dikushi, derisa vjen edhe bërtet. Po shkojna me që t'i tregojmë diçka. E të thae, Po prita, po më e lën të thae, tërheqe që to shuki. Tërheqe se Po, po s'ka më lën me kuptim. tërheq. Tërheqe se s'ka po më lën me kurrfarë tërheq. kuptimi. Tërheqe se Ani s'ka veç kurrfarë nalu po kuptimi. shoh pak. Tërheqe se s'ka. Bravo, Drenori. Jo. Po ç'është marrë mos Po, jep ja mundësi Po, të pse them po atë. do Je me ka i tërheq, thu, veç një nalu pak. përfaqësuesit të aleancës. Nalu pak, nalu. Një përfaqësuesit të aleancës si Lista Serbe bre. Jep e mundësi. O marrë Xhavit, Nuk mos e thash si ndërmone. Lista Serbe. O, qysh, e qysh tha? Pozicionimi Qysh tha? karshi mos me negociu, mos me ofru alternativë për muzeun Bravo. presidentit. Vetë Mos mos me i kem shkuar alternativë ata, jemi është kjo. na. Për Çfarë alternative keni ju bre? Alternative që i keni prit shkon me orë pe Beogradi e me rëzu kryeministrin, që kjo alternativa juve? Çfarë alternative është o hipokrit Ramadani? Çfarë alternative keni ju që thoni ju na nuk shkojmë mu taku me kryeministrin? Nuk ka nevojë neve me na thirr. Qa i ka thu? E njëjta po Lista Sërbe. Nuk shkon mu taku. Se ka keq Drenori, vëlla. Mos djeg. Ju mos veproni, këta s'ju thojnë. Ju veproni mirë, këta ju livdojnë. Kjo është e logjikshme. Por jo çka të bo Lista Sërbe me bo ju. Lista Sërbe refuzoni, ju refuzoni. Jo veç që, po PDK, AKO, LDK. A është kështu aj po jo? Për ndryshe, nuk i di ku po jeton. Po shkona mami të spjegon Drenori. Ndryshe Lista kemi Serbe është listë ofertë. kriminale. Vetëm Dhe nuk që krahasohet kemi me as institut ofertë. politik, Ej, as shqiptar, as vetëm që kemi ofertë. Në çështjen Për e institucionet subjekteve, jena na. Në çështjen e Vetëm që subjekteve kemi. parlamentare, O që një janë njeri, A më o lën Xhavit me se fol? është turp, është turp me thonë si Lista Serbe Jo, Aleanca. nuk thash është si Lista turp. Serbe. Është turp për juve. Jo për Drenorin. Është turp për juve me qu venin zgjedhje që tri herë. Edhe tash plus thoni ne nuk kem nevojë më taku me këto. Me 7 deputet ju që ti kushte. Kush jeni ju? Kush jeni ju, vëlla? E arsye pse të njëjtët kushte që të Lista Serbe. Du këto, du këto, du këto, du këto. Të njëjtën e qetni ju. Të njëjtë e qetën PDK-ja. Të njëjtë LDK-ja. E që të venin zgjedhje. Pra po doni me që venin zgjedhje. Po çka mi thonë juve bre? Ha çka mi thonë, tregoni çka mi thonë juve vëlla. Drenore ka gjetë fjalën perfekt. Sikur Lista Serbe. Edhe kjo nuk e tha ashtu, sikur Lista Serbe. Po unë e pe thonë. Që ky tha në pozicionin sikur të listës serbe. Nuk bon kështu zotri Ramadani. Ku ishe ti kur dul me ja fal tokën Ramushit? Ku ishe ti o insan? O njeri i vdekun atëherë e i gjallë tash. Sepse në atë kuptimin i vdekur po thom që s'tu ka ni zoni. E tash, kritikës, u ngjalle. Si ka mundësi? Tregoni vëlla çka ju ka bu Albin Kurti juve që pe urreni kaq shumë. Mos vallë këtu? Ah. Ka dalë dan se dan gilli po se këtu ja ke qëllu. Shkojna miq. Është pozicionim papranueshme. Pozicionim bllokues, pozicionim bllokues. Nuk me vazhdu në muhabet. Po ne mos vazhdu në thot aleancës, si shkijet. Ja se A je normal? Ti po. Oh. Qa për të të vëlla? Qa për hapë gojën këtë burë? Debati, mos bërtit. Mos bërtit s'më i të të kërkon o burë. Qëtëso, preke minusin pak. Hop, hop, hop. Para se me bërtit, para se me nervozu, menoni çka keni bo, edhe çka po boni. Se për ndryshe, njerëz kritikojnë, thash më herët. Edhe ty të hypë temperatura, ama zbret prap. E drejta dhem. Ta besoj. E drejta dhem. Sepse poshtërsina që keni bo ju, marrina që keni bo ju, blej tokë me fala, gati, 2 euro, 3 euro, fol qakora, fol ka 50 milionëshe, e këtu deri më më pallë sikur magar, më hap gojën aty, ha? Turp të qoftë ty, jo Drenorit, po ta thot vërtetën. Ta thot të vërtetën, zotri Ramadani. Shkura miq. Aleanca ku ka si lista serbe? Ja, E tha. Ja nuk thash. Nuk tha. Pozicionim për presidentin. Absolut nuk tha. Pozicionim. Nuk tha. Mos gënjej. Mos rraj. Shpifs. Mashtrus. Nuk tha. Kur shkoj në shtëpi ktheje videon edhe ndëgjon edhe njëherë. Se ti po do me bo filma të Karamuratit. Nuk të lomë. Keni, u, u shkua e ko, kur keni bo filma. Jo, jo. Ka marrë fund e ko. Si lista serbe? Ndryshe nuk është. Po, po, se Ramadanit, lutem. Po, se s'ka kuptim kjo. Lutem. Po, se që ky narrativ e ka pru që Për me fitu na i votues. Drenori, që ky narrativ i poshtër, jo jo, e ka pru që të ven. Që fiton të dëdosa ka Jo, jo. Jo, jo, kjo narrative juja e poshtër, kjo narrative e hajnive të juja, kjo narrative e faljeve të pare të juja, e ka pru në këtë vend, ju ka pru juve këtë gjendje, edhe Kosovën këtë gjendje. Jo këto çka thot Drenori. Jo, o shpifs, o mashtrus, jo. E ki gabim. E ti e di që ki gabim. E ti vetë e din që ki gabim. E ti vetë e din që po rren. Se s'është ashtu. Po ti paguhesh për këtë punë. Në rregull jem na. Ku të qiten, shiti. Amo të Drenori jo. Të ka rrok sharra në baski. Edhe të ne, edhe të populli. E të ata populli tjerë që i votojnë juve, aty e shqitni sot mundjo. Deri, sa të vjen dita që edhe ata zgjohen. E kur zgjohen edhe ata, tani ku doni me bo venin? A doni me piskit? A doni me sha? A çka doni me bo? A doni me na vra tonë? Se po në rishës... S'ka kuptim. Zotri Ramadani. Edhe bon send dhe vjen këtu se ka boj vërtet. Shkona me shkona, shkona e lutum se kërgja që sharak ky farë Ramadani. I lutem, po. Aleanca ku ka si lista serbe? Nuk thash. Qysh be sa, se unë s'jam që thua, shka? Po nuk thash, Le, është be, le, pozicionim. Jo, jo, zoti Ramadani është e papranishme. Dhe Ti aty je, po po ja fut kot. Kjo është ajo e keqja. Ti aty je, po po ja fut kot. jo kontribues. Kjo është Se nëse se shkon Nuk takim. krahasimi ti nuk bëhet, apo jo? Është në rregull, në rregull. bëhet dhe krahasimi. Dëgjoj. Plus luta. Se ti Luta shërohesh tërheqe. dhe tërheqesh. Ka tërheqe, luta tërheqe. U tërheq. U tërheq, zoti Ramadani është pak. A u tërheq? U tërheq, masi duhet për ti. Po, po, jo, këtu po, masi s'o normale kjo. U të roq, mos i tha zona me bërtit. Këta me bërtit, ma me që mësu me fitu. I mësu i morë senet, me forcë. Kadar ka dali qesin këta vetë, mas i bërtita. Uf. Shkojna me si lutën. Se të bërtit shumë tutje. Te kur ma duhet ma More bure me O këtë. o Xhavet, o Xhavet, e tua o Xhavet, aty aty ka o shkoja Xhavet, ku me muskuj. O Xhavet, ne shqiptarë që O, bon mirë për thu pasha zoti, o, drenor, o zoti, të rujt të blok, zemër nga vështria. O, Ramadan, u ika e kohë, o blok. Po ta spjegon shumë mirë. Ta spjegua më herët prapë nuk po du me ripërsërit. Kështu që, kur dash program,